Një fenomen që vjet rreth gjatë kësaj periudhe është marrja mjekimit pa rekomandim nga mjeku I familjes nga personat e infektuar me COVID-19. Shefi I epidemiologjisë, Arens Brahimi, ndërsa e ka ngritur këtë problematik, ka këshilluar komunikimin me bluzat e bardha jo vetëm për rrethurinë e sëmundjes, por edhe trajtimin e saj. Shtimi I numrit të rasteve ka bërë që një pjesë e mire personat të cilët shfaqin simptoma COVID pozitiv nuk orientohen drejt qendrave shëndetësore të vënë pranë mjekut të familjes, por paraqiten nëpër farmaci dhe I marrin medikamentet me ato që kanë dëgjuar anti-COVID vet. Prandaj u bë një këshill nëpërmjet medjave që çdo person I cili është COVID pozitiv ose shfaqet me simptoma COVID pozitiv të paraqitet më njëherë pranë mjekut të familjes. I cili ta rekomandoj për kryerjen e tamponit, ose që të ndjekë edhe ecurin e sëmundjes, që të mos të marrë mjekimet sipas mundjes së vet. Për arsye se do njëri mjekimi gabuar çon në fatalitet të mundshëm. Për sa I përket vaksinimit, duket se moshat e treta janë më të ndërgjegjshme ndaj rrezikut të infektimit me korona. Ata janë paraqitur rregullisht për të marrë dozën e tretë, ndërsa ndryshe paraqitet situata te grup moshat e reja, të cilat tregohen indiferente. Së bashku me këta të fundit, apeli për marrjen e vaksinës u drejtohet edhe prindërve që kanë fëmijët mbi 12 vjeç me sëmundje kronike. Gjatë kësaj periudhe kemi patur një interesim të grup moshave 60-70 plus për dozën e tretë. Dhe kemi një ulje të atyre personave që janë 16 ose 18 plus për interesimin e tyre për vaksinat COVID. Ndërkohë ne si shërbim në bazë të protokollit të Ministrisë së Shëndetësisë dhe Institutit të Shëndetit Publik, kemi bërë gati listat e gjithë personave e fëmijëve 12 plus të cilët janë të sëmur kronik. Kemi kryer lajmërimet, për momentin deri tani nuk u shfaqur ndonjë interes, as nga prindrit e këtyre personave, as nga komiteti që rrethon, ndërkohë mjekët pediatrët në gjitha qendrave shëndetësore, I kanë listuar, I kanë çekuar këta persona, kanë bërë dhe lajmërimet e nevojshme. Prandaj, nëpërmjet televizionit, do bëjmë thirrje të gjithë atyre familjarëve, të cilët kanë fëmijë, të cilët janë të sëmurë kronik, të paraqiten për të vaksinuar. Për shkak se e vini re dhe vetë që numri I rasteve sa vete dhe shtohet, numri personave të cilët paraqiten pranë shërbimit tonë për kryerjen e testeve çdo ditë dhe dyfishohet. Sot në Libohov ka humbur jetën nga COVID-19 një 72-vjeçare e cila merrte shërbimin e dializës, ndërkohë që shifrat zyrtare flasin për 230 persona aktiv, ato janë diku te 4 fishmët e larta, pohojnë burime nga shërbimi epidemiologjik.